jemi këtu të bashkuar për të mos e lejuar shuarjen e Lushnjës, shuarjen e Shqipërisë, për t'i thënë dal largimin nga vatra tona të të rinjve dhe të rejave, për t'i thënë dal emigrimit masiv, që është vepra më e madhe e ati që sa po u largua nga Lushnja. Largimi i shqiptarve nga vendi tyre, nga shtëpit e tyre, dhe dëshira për t'u larguar janë rezultati i një kryeministri i cili në 4 vite nuk mbajti asnjë premtim të vetëm dhe as nuk u përpoqë t'i mbante sepse nuk i kishte prioritete, e kishte me gjasme sa për t'kaluar radhën sepse prioritetet e ti nuk ishin kur prioritetet e njerëzve thjesht të Lushnjës, të Divjakës, të Firit e mbash Shqipërisë. Ashtë kështu apo jo? Sot duhet ishte ora kur Edi Rama të shpjegohej e të kërkonte falje. A e bëri këtë në Lushnjë? A ju tha pse nuk i hapi 300.000 vende pune? A ju tregoj pse i rriti taksat? A ju tha pse i rriti çmimin e energjisë?